Olen Cezarin, unë e kam tani në studio. Përshëndetje, kënaqësi të jemi së bashku. Mirë se ju gjeta, mirë se ju gjeta. Ola dhe Olen. E, me dyo. Rikthesh pas 2 vitesh. Fix fare 2 vjet, çik më pak, çik më shumë gjë e tillë. Po 2 vjet. Çfarë të bëri të rikthesh sërish në një koncert të këtyre përmasave, në Pallatin e Kongreseve sërish? Jo, ka filluar po bëhet një traditë, sidomos në 2 vitet e fundit, që unë ta mbaroj një produksion nga Shqipëria dhe pastaj nga Shqipëria dash përthejnë në gjithë botën. Dhe na doli shkëlqyeshëm 2 vjet përpara dhe tham do ta bëjmë edhe një herë që produksioni, domethënë, gjithë fillimi i turit botëror të fillojë nga Tirana. Tirana jonë e bukur që është bërë gjithmonë më e bukur. Në datë 18, është mbrëmja e parë. 18 kemi premierën, është e parë, është emocioni më i madh, janë edhe shumë pak kohë mbetet. Dhe jam kështu në pritje të kësaj date. Ke zgjedhur disa miq që t'jenë pranë teje në atë mbrëmje? Ja, pikë së pari është orkestra ime, me të cilën është familja ime muzikore, u bën 15 vjet që jemi bashkë. Pastaj kam të ftuarit special që janë ato qershi ambitort. Kam më në fund ja dola të binë në Tiranë Sergio Camarierin, që është një nga pianistët më elegant, kantautor, kompozitor. Kemi bashkëpunuar që në 95-ën bashkë. Do të thonë, është një histori bashkëpunimi e pafund. Pastaj kam Carlos Paz Latinin. Unë vdes për muzikën latine, kam shumë qef. Do të thonë, në çfarë lloj mudi ti je kur fillon muzika latine, tak të rregullohet shpirti. Tak fillon dhe lëviz automatikisht. Pastaj un kam patur gjithmonë me vete italianen që këndonte shqip, Lavinia Mancusi, dhe këtë vit e kemi ndryruar, kemi marr shqiptaren që këndon edhe italisht, që është Marcela Çibukaj, që unë e konsideroj vaçezelën e re në Shqipëri dhe jam shumë i lumtur që e kam te koncerti im. Kemi përgatitur 2 perla së bashku. Domethënë janë të gjitha pjesët që janë në, domethënë është një 2 orë koncert, është një koncert me flagë, me xixa, me është një spektakël, nuk mund ta quaj dot koncert, se një koncert është shumë më i thjeshtë, por është një spektakël. Je kujdesur të kesh të integruar brenda dhe humorin. Tani me Gaspajën apo jo? Ideja ku qëndron që gjatë një koncerti unë gjithmonë e kam pasur si formulë që ka një komik dhe kush më mirë se Gazi mund të ishte ai që bënte këtë gjë. Jam shumë i lumtur që kam Gazin këtë vit. Për ta përsërisë, çdo pjesë në vetvete ka atë bukurinë e vet, ka koncept. Kemi filluar ta programojmë që në nëntor. Që në nëntor kanë filluar përgatitjet. Ka filluar përgatitjet, pastaj preproduksioni ka filluar në shkurt, gjithë shkurti ka qenë preproduksioni audio. Do të thonë është një punë kolosale, mund të jenë 150 veta që po punojnë. Gjithçka do të jetë live në Trenet. Live në Trenet, nuk ka asnjë gjë në televizor, është vetëm atje, domethënë kush ka fatin tjetër në Tiranë këtë ditë, unë e them, është një super gjë që e kemi bërë me super shpirt dhe ju presim me zemër në dorë. Tani unë e di që 2 vite më parë, njerëzit më luteshin të futesh amikët e ty për siguruar një bilet për të qenë në koncertin tënd. Dgjoj, nuk e di se çfarë ndodh këtë vit. Unë nuk merrem me biletat. Dgjoj, kemi më në fund mbërritur në një diçka që 5 vjet përpara, vetëm 5 vjet përpara dukej si një ëndër. Tani njerëzit shkojnë ke olen.al në telefon, edhe zgjedhin me gisht vendin ku duan të rrin. Domethënë, përpara ishin rradha të pafund brapa Pallatit të Kongreseve, kjo ajo Kolibja e Vogël. Nuk është se Kolibja e Vogël nuk është. Kolibja e Vogël aty është akoma. Njerëzit domethënë mund të shkojnë brapa Pallatit të Kongreseve kur ti do i qefi ose në të gjithë pikat Western Union të gjithë Shqipërisë. Por gjëja më komode që po shikojmë tani, domethënë 85% e njerëzve akseson nga olen.al, që është gjëja më komo nga telefoni. Dhe kjo çuditë, kjo inovacion teknologjik ka ardhur edhe në Shqipëri dhe më lumturon pafund. Të treja netët do të kenë të njëjtin program? Po, të njëjtin program. Është si në teatr, si në teatrin e operës, që fillon spektakli dhe është i njëjti, është i njëjti program. Me emocione të ndryshme çdo natë patjetër, sepse janë gjithë improvisime, gjithë gjërat që krijohen live aty në moment, nuk është një gjë e konvencionuar dhe është një gjë që përjetohet, është këmbim total me publikun, është energji që fit nga publiku, dhe ja këthe mra, publiku shqiptar. Interaktivitet, do të ketë interaktivitet me publikun, nga ju që do t'jeni gjithmonë e kemi patur të skenës. Me publikun, sidomos me publikun shqiptar, që është super publik. Ti e ke pjesë të ndën këtë në fakt, interaktivitetin, po. Mua, unë shëndrojmë, në një farë momenti, kur hypim në atë skenë, bëhem këshu, me turbinë, me turbo. Dhe më pëlqen pa fund ta kem publikun pjesë të gjës, pjesë të spektaklit, dhe publiku ime njeh të gjë tashmë.
do na zbulosh ndonjë gjë tjetër të asaj që do të jenë këto tre mbrëmje apo do ju alesh surprizë njerëzve?